Dëshmitë e paraqiton në këtë proces. Janë kontradiktore me pretendimin e të dëmtuarit dhe vetë prokurorin. Në fund, ne si bashkë të akuzuar, konsiderojmë se gjykata do të ketë parasysh të gjithë faktografinë dhe pabazueshmërinë, duke përfshirë këtu edhe deklaratat kontradiktore të të dëmtuarit në raport me deklaratat e dëshmitarëve, dhe kështu që për këtë, pra ta hedh poshtë këtë propozim akuzë si të pabazuar. Pres drejtësi nga ju. Kërkojnë nga ju zotë gjykatës që ta hedhni poshtë këtë propozim akuzë si të pabazuar. Që nga fillimi i procesit gjyqësor. E veçanërsh gjatë kohës sa jenë ekzaminuar provat edhe dëshmi. Është dëshmu qartë asë që ky proces është një farsë. Që natyrisht ka pravdimi politike. Përveç këtij qëndrimi të shfaqur nga agjimi. Dëshmohet pravdimia politike së akuzës. Duke tentuar që të falsifikoj motiv që ne ta sulmojmë atë, si që pretendoj kësë është sulmuar nga ne, a në fakt të regoj se pse dhe si në sulmon a ne. Fakt është një ngjarje tërësisht e sajuar në kokën e Bekim Haxhit, e fakt keqësisht e pjesërish pastaj e bartur në kokën e prokurorës Shkrajn Shaj. Besar Bujubri, deklaron se në tërësi e mbështes një rast nuk është thjesht një rast që ka të bëjë me drejtësinë, që ka të bëjë me aspekte kontestimore diçka. Ky rast është i motivuar politikisht dhe pres që në vendimin e gjykatësit, gjyqtarit, pra të jetë e kundërta.